Një jeme si gjithë tjere, po unë edhe pak ma tepër, kam vujt. Pse? Familje madhe, shumë antashe, s'ka me madhe, shkollën largë, në rëmen, shtupel klin, une klasën e 5 dhe në 8 e kam kry shtupel klin, se atër s'ka pas shkollë fillore 8 vjeqare në shtupel. Kushtet kanë qenë të atashme, vëshni e madhe, pa rrugë, pa rrymë, si atë mo. Kushtet familje të shikni pas? Kushtet kështu në përgjithësi, bukë, uje, gjona ushqimore kena pas mjaft, po çështjet tjera materiale shumë pak. Pse? Kërkush në punë jo. Vesh ka kanë të prodhu prej bujësie, shka kanë fitu, me që ato janë marrë, me që ato kanë punu, me që ato i kanë shfrytëzu. Antar 37 antar familjes kemi qenë atë. Se baba jemi ka pas 5 vllazën vetë i qashti. Ja kanë dalë që shkanë mujtë, me vërfni. Por, bojarinë e kanë pas nivel. Aspektin kombëtar e kanë pas nivel. Tash për atë, sa të s'dishim se shkojnë në këto sene. Po, kanë pas të lashe gjithëhere me palën serbe. Gjithëhere. Thërë, sy kanë pas familjen tonë. Do me thonë, familja ju gjithmonë në një familje ka qenë konfliktin direkt me palën serbe, a? Gjithmonë. Pse? Pse nuk mëshin më barazu. Që shdeshin ata, këta s'deshin. Që shdeshin ata s'deshin, edhe që ashtë që. Gjithëherë, po se kam kry klasën e 4, kam shku në Klein. Para ditën shkolla, mas ditën shpi, me i rujt baktinë. Se atër s'ka pas marrëdhënie punë. Me punue, me fitue, me bakti. Mandena, shpi, kur ka qenë koha punës, me mbjellësan, me grabuj, me tërfork, me korë, me drapen, na fëmija me mbjellë kajzit, kallit, për me pas drith ma shumë. E bashkëni, pa mjetë punës, se veç me kual, me ki, me qerët, të nunit, tekrit, me plëgjë, pa traktura.